Ky është momenti kur forca xhenjere ka bërë shpërthim të telekomanduar të Pakos, e cila u dyshua si Tritol në lagjen 1 Maj të Vlorës. Për më tepër se 3 orë qytetarët e zonës së plazhit të vjetër kanë qëndruar të izoluar dhe në panik pas alarmit për bombë. Në përfundim, policia ka bërë me dije se Pakoja e Zezë konstatuar ishte një takodrurje mbështjellë. Hetuesit nga vendi i ngjarjes kanë pohuar se Pakoja në fjalë është hedhur nga një automjet në lëvizje. Kamerat e sigurisë të bizneseve aty pranë kanë fiksuar momentin. Fakt ky që alarmoi policinë se Pakoja kishte brenda Tritol. Lënda u konstatua nga banorët e zonës rreth orës 14:30 minuta, të cilët njoftuan policinë ku me mbërritjen e tyre u vendosën perimetri i sigurisë. Shpërthimi u krye rreth 3 orë më vonë nga forca xhenjere të mbërritura nga Tirana. Fillimisht u raportua për lëndë plasëse të lidhur me një telefon, por që rezultoi një alarm fals. Gjithsesi, autoritetet policore po punojnë për identifikimin e automjetit që hodhi Pakon, ngjarje e cila shkaktoi panik në qytet.